Kryesia e Partisë Demokratike ka miratuar emrat e të paktën 26 degëve për kandidatët që do të garojnë në primaret e kësaj force politike për bashkitë e Shqipërisë. Pjesëmarrja është thënë se është tepër e lartë dhe mbi 200 emra, ka shprehur interes dhe kanë dorëzuar dokumentacionin. Albana Vokshi në një deklarat nga Selia Blu është shprehur se emrat e miratuar janë propozuar nga degët dhe kanë pranuar të futen në garë, duke dorëzuar edhe dokumentacionin e nevojshëm, si dhe kandidatët që kanë shprehur vet interes. Sa i takon qarku të Elbasanit, po ashtu janë bërë publik edhe emrat. Si që është bërë me dije, më herët për bashkinë e Elbasanit do t'jetë vetëm një kandidat, Luciano Boçi. Sa i takon bashkisë e Librazhdit, duket se numri është më i lartë, pasi janë futur tashmë në garë, Agron Mekneshi, Arjanit Leka, Mereme Zeneli, Ndriçim Lila, Shaqir Kuka dhe Shefkit Qota. Në bashkinë e Prenjasit do t'jenë dy kandidat, Mehdi Leka dhe Suzana Topi. I njëjti numër edhe për bashkinë e Gramshit, ku interes kanë shprehur Maksim Çakrezi dhe Kodhel Çala. Bashkia e Peqinit do të ketë dy kandidat, Albert Kurti dhe Mustafa Pasha. Sa i takon Belçit do të kandidojnë Bedri Qypi dhe Dritan Cani, ndërsa në bashkinë e Cerrikut kemi vetëm një kandidat, dhe ajo është Ankelita Çela.